Okej. Shoja. Jeni gati me fillu? Hajde. Si që po shifni edhe ju, tash sa po dolem nga autopsia cila u zhvillu sot në Institutin e Mjekësisë Ligjore këtu në Prishtinë, për kufohën e tani ndjejt Astrid Deharit. Në këtë autopsi kanë marrë pjesë 3 ekspertë nga Instituti i Mjekësisë Ligjore, të udhëhequr nga doktor Flamur Blakaj, në përbërë të cilët kanë qenë edhe doktor Naim Haliti dhe doktor Musa Gashi. Nuk është praktik e deri tashme që po vetëm për raste më specifike, ne kemi vendosur që këtë autopsi ta kryejë ekipi në përbërje më të gjerë, kemi urdhëruar prej ditës parë këtë përbërje. Po ashtu ju njoftoj se këtu ka marrë pjesë edhe një ekspertë mjekoligjore e Uleksit, ndërsa me kërkesën e familjarëve të autorizuarit të tyre avokatit Tom, kanë marrë pjesë edhe 3 mjekë të tjerë, mjekoligjor, por ata kanë qenë dihet vetëm si monitorues e kanë përcjell këtë moment të autopsisë. Ka qenë një mjek i kësaj fushë nga Republika e Shqipërisë, një nga Anglia dhe ka qenë një mjek e një zonë nga fakulteti këtu i mjekësisë në Prishtinë. Pra këta kanë qenë në cilësinë e vëzhguesve si ekspert, po kanë qenë vetëm monitorues dhe vëzhgues të këtij procesi. Ne u takuam pas përfundimit të autopsisë, na u falendëruan edhe ekspertët e propozuar nga familja se ka qenë një autopsi korrekte, profesionale, edhe unë për shfrytëzoj rastin i falenderoj gjithë ata edhe të autorizuarit e Institutit Mjekësisë Ligjore, por edhe të propozuar nga familja se vërtet kanë qenë shumë profesional dhe në mënyrë shumë precize kanë kryer këtë autopsi. Rezultati, themi kështu, si informacion i parë, mund thuhet se si pasojë e vdekjes së tani të ndjejt Astrid është asfiksia apo mos frymarrja, pengesat në frymarrje sipër. Sigurisht se rezultati përfundimtar i kësaj ekspertize do të delë shpejti, do të informoheni edhe ju, mediat nderuara, do të informohet edhe i autorizuar i familjes dhe gjithë me kohë do të informoheni. Po ju siguroj edhe këte, prej ditës parë kemi qenë mjaft transparent, kemi qenë mjaft angazhuar ne si Prokuroria e Shtetit në bashkëpunim me Policinë e Kosovës, hetuesit, me forenzikën dhe me ekspertët e mjekësisë ligjore. Prej ditës parë kemi qenë të angazhuar, transparent dhe do të jemi deri në përfundimin e këtij procesi, do të jemi transparent dhe nuk do të na mungoj besoj asgjë nga ajo që thuhet profesionalet. Pra jemi shumë të interesuar edhe për hir të opinionit, edhe për hir të heqjes së çdo dyshimi që ky rast të ndriçohet deri në fund. Ju falenderoj. Ashtu si që tha prokurori, ne kemi pas një obduksion i cili ka zgjatë parafërsisht 2 orë gjysmë. Ne si përfaqësues familjes kemi angazhuar ekspertë mjekësisë ligjore, doktor Besim Ymaj, që është nga Shqipëria, dhe doktor Besim Latifaj, që është nga Anglia. Këta kanë marrë pjesë aktive në obduksionin, janë marrë të gjitha mostrat e nevojshme, në rast të nevojës një pjesë e tyre do dërgohen edhe në Angli, dhe ne presim rezultatet preliminare të Institutit të Mjekësisë Ligjore për ta vërtetuar shkakun e vdekjes të riut Astrid Dehari, i cili është marrë në paraburgim në fund ka qenë në Prizren me një vendim të gjyqtarit të gjykatës themelore në Prishtinë, sido që tjetë rezultatet përfundimtare do t'i thotë mjekësia ligjore, dhe tani për tani janë kryer vetëm procedurat sa i përket obduksionit. Hoxha, a ka ndonjë dyshume, veprim prokurorial, procedural është ndërmarrë deri më tani, çfarë keni ndërmarrë? Hetimet janë duke u zhvilluar prej momentit kur kemi marrë informacionin për këtë akt dhe për momentin ende nuk kemi të arrestuar as të dyshuar,
Mirë po hetimet janë duke u zhvilluar në vlugun më të madh mundshëm. Prokuror, e theksuar që ndyshohet për shkak të asfiksisë apo pengesës në frymëri. Dhe shkaktarë që kanë shkaktuar të pengesës. Ja, shkaku do ta jep ekspertiza mjekoligjore. Zënja e rrugëve të frymarrjes, ashtu e tha prokurori, sepse kështu kanë deklaruar një mendim preliminar ekspert e mjekësisë ligjore, ky është mendimi ekspertëve, jo i prokurorit dhe jo as i imi. Faleminderit Hoxha shumë. është fol për barna, ka konsumu barna, është vërtet. Nuk kemi informacione të tilla, nuk di ka dalë ky informacion. Në vend ngjarjes është bojnë qizimi i vendit ngjarjes në mënyrën më profesionale, nuk janë gjetur barna. Tash është bën një ekspertizë, e cila është ekspertizë e shpejtë. Po janë konstatu, janë vrejt sot edhe ato gërvishtje, por se sa kanë ndiku ato gërvishtje sigurisht do ta jep mendimin ekspertiza. Ato veç janë try, sepse janë metoda sofistikume që Ka disa gërvishtje, ka disa një gërvishtje në qafë edhe në bilozikun e dorës së majt, kështu që shkaqet ju tham përsëri se do t'i jep ekspertiza. Kreto janë ekzaminu edhe këto gërvishtje edhe gjitha tjera që janë gjetur edhe në pjesën e brendshme trupit, ato sigurisht se do ta japin rezultatin pas raportit përfundimtar të ekspertizës. A dyshohet, a ka dyshum? Për momentin s'ka, nuk kem dyshum, nëse gjema i ka me qenë i dyshum edhe i paraburgosur edhe në fund edhe ka mu dënu. Të shohim. Faleminderit. Faleminderit shumë.